Aventurën si trajner i ekipit të parë nisi me Prishtinën. Bilje me njëherë fitoj edhe trofeun e Superkupës me skuadrën e kryeqytetit. Me gjitha të kushtrim u nishit kjo rrugë në kryet e Bardhëkaltërve i zgjati vetëm 6 ndeshje, pasi 2 palet u ndanë të mërkurën. Arsyeja konkrete ka qenë që klubit e ketë, trenerit e ketë një adres, ku do tjetë në dispozicion plejtarve 24 orë. Këto kanë qenë kushtet të cëtë ka kërkue klubin nga ajë, si duket nuk o pajtu me hëthap. Por Munishit nuk e ka pëlqyer as pak ajo që ka kanë thënë drejtuesit e Prishtinës. A dhe që është, ajo është arsyetim banal, ajo s'ka lidhje me kur gjë, ajo vjen prej disa njerëzve që jenë analfabeta në këtë lëmit futbolit. Analfabeti futbolit, kush flet për atë është analfabet. Ai treneri cakton sa rrinë stadion, sa rrinë me lojtë futbolista. Si pas ti e vërteta është më ndryshe, ai thot se hoqi dorë vet nga puna e trajnerit pasi nuk ju ofrua kontrata fare. Ju kam thënë që nuk vazhdoj pa në shkrimin e kontratës. Do të thot edhe për opinionin, dhe duhet të opinionin ta informoj se unë jam tërheq për Prishtinës. Ata mu s'kan shansë, s'kan pas shansë me më largu. Por Munishit i mbetet me rak një gjë. Më katë që nuk më është mundësu që këto rezultate me i përmbledhë me fund me titull kampionit. Me gjitha të ndonë se jo në cilësin e trajnerit 43 vjeqari, thot se është i gatshëm të andimoj Prishtinën në një drejtim tjetër. Sidomos nëse kanë nevojë këta antartë e bordit të Prishtinës të këshiloj akoma si duhet të organizohet, se kanë ende probleme rrëth njërës organizimit. Munishi largohet nga Prishtina duke lënë lider të Superligës me 4 fitore dhe një barazim. A i shtoj se tani është i hapur për ofertat e skuadrave.